Numri 2 i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nën kryetari Denar Biba ka sqaruar çështjen e fushatës së partive politike përpara datës zyrtare, duke e konsideruar legjitime pasi kodi zgjedhor nuk e ndalon këtë praktikë të ndjekur nga partitë. Vlerësoj se periudha 30 ditore e fushatës zgjedhore është më se mjaftueshme që partitë politike dhe kandidatët të arrin të shpalosim këto programe politike dhe të njifen nga qytetarët. Nga ana tjetër, me keqardhje më duhet të pranoj që kodi zgjedhor nuk ka asnjë ndalesë, e përsëris nuk ka absolutisht asnjë ndalesë që kjo fushatë të filloj më herët, sikundër fatkeqësisht ka filluar. Por nën kryetarin Denar Biba, thirrja e pak ditëve më parë bërë dhe medias për të mos transmetuar mesazhet elektorale të partive politike është e tepërt, duke shtuar se Gjoba nuk përmendet në asnjë fragment të kodit zgjedhor. Dhe aq më pak të ketë parashikuar legjislacioni penalitete, sankcione Gjoba në lidhje me median, e cila është plotësisht në detyrën e saj kushtetuese për të informuar qytetarët për gjithë çfarë ndodh në vend. Për fat keq ligji nuk e ndalon. Pa çka se në bindjen time qytetare dhe besoj sikundër edhe të zonjës Luzi, kjo është një veprim i tepruar.